ato që tha. Krenar Ali Mehmeti u zgjodh kryetar i shoqatës rajonale të futbollit Tirana asamblenë mbajtur të hënën pasdite në kryeqytet. Federata Shqiptare e Futbollit njoftoi se ai mori 44 vota. Kandidati tjetër Eduard Prodani, edhe pse u largua nga salla, mori 2 vota, ndërsa një votë u shpallë pavlefshme. Ali Mehmeti në një prononcim të shpërndar nga zyra e shtypit e FSHF-s, tha se do të jap më të mirën për futbollin e kryeqytetit. Do të jap maksimumin e mundshëm, jo vetëm për personat të cilët më votuan sot, por për gjithë komunitetin e futbollit në Tiranë. Kandidati tjetër Eduard Prodani i quajti të manipuluara këtë zgjedhje. Kjo është qartasi një asamble e manipuluar. Neve nuk mund të qëndronim në të. E prisnim një gjë të tillë për hir të së vërtetës. Do shkojmë të diskutojmë me ekspertët tan ligjor masat e mëtejshme. Shoqata rajonale e futbollit Tiranë votoi edhe për delegatët të cilët do të marrin pjesë në asamblenë e përgjithshme zgjedhore të FSHF-s, që do të mbahet më 2 mars. Deri më tani janë zhvilluar asambletë edhe të shoqatave të Durrësit dhe Elbasanit.